Prokurori i prokurorisë së përgjithshme Alfred Progonati doli sot para Komisionit të Pavarur të Kualifikimit për t'u nënshtruar procesit të vetingut. Sipas komisionit, pasuria e prokurorit është e ligjshme dhe Progonati nuk i ka fshehur të ardhurat. Ai ka në pronësi një apartament në Tiranë në verën e 70.000 eurove. Komisioni theksoi gjithashtu se prokurori nuk ka kontakte me persona të inkriminuar. Vetingut i nënshtruaj dhe drejtuese e prokurorisë së Beratit, Eloida Gogji. Sipas komisionit, Gogji ka kryer deklarim të sakt të pasurisë. Ajo jeton në një apartament në Tiranë së bashku me prindrit dhe nuk ka probleme profesionale.